Partia Demokratike e Shkodrës është në fazën e propozimeve të kandidaturave për postin e kryetarit të kësaj forcë politike në këtë qytet bastion të së djathës dhe ku qdo gjë është në sitën alternativave për të zgjedur kreu në ri. Dit më par, Star Plus ka për cilë emrat mundshëm të kandidaturave të cilat do të propozohen nga seksionet e kësaj dege në gjithë qarku në Shkodrës. Ditët e fundit, nga ana antarësi së pëdës, janë bërë dhe propozimet konkrete për emra konkret për të garuar bë në nisur nga këto propozime, duket se Qarshi Foggia do tjetë kandidati potencial që do të garuj me emrat tjerë të cilët do të hynë në garën për postin më të lartë të degë së pëdë së shkodrus. Emri Qarshi Foggjus nuk është rasisht në kryet të listës e listës së emrave të propozuar, emra këto cilët do t'i paracitën kryetarit të pëdës, Lulzim Basha. Emri Qashi Fogjus shies një alternative mundshme për të pasuar në postin e kryetarit të degës së pëdës, Astrid Bushatin. Qashi Fogja propozuat në këtë garë si një nga emrat të themeluzve të pëdës të shkodrës, një figur gjithë përfshirëse dhe që mund të drejtoj këtë forcë politike drejt zgjedeve të arshme lokale të cilat do t'jen një test i vështirë për këdo që do t'marë drejtimin e partizë demokratike. Me gjitha të duket se fundi i muaj qërëshor do t'jeta edhe periuda në cilën baza e partizë demokratike do t'njet me kryetarin e rritë partizë demokratike të shkodrës, e mërky që duket se ka njësur të pozicionuat duke pasur për bazë edhe pëlqimet e bazës e antarësisë e partizë demokratike.